Lutem regjia do kisha dashur që në këto momente të më lidhje me Çeços Fiunin se u bë kohë gjatë që nuk lidhemi me të, të japim informacionet e fundit se çfarë ka ndodhur. Lutem Çeços Fiunin regjia. Operacioni Forca e Ligjit me veprime konkrete në terren. Ky operacion ka për qëllim sekuestrimin e pasurive të krijuara nga krimi i organizuar. O, regjia, për të lutem, jo këtë zonjën, zonjush që është kjo, të ofelës doja Çeços Fiunin. Çeço, alo, a e keni Çeço në li? Çeço, a? Çeço, alo? O, sir, Mr. Çeços Fiunin. Hesht, a de, hesht, ule zërin. Ule zërin, a? Po ti je më? Nuk jam më Çeçua. Ha? Jam Cingarja. Kush? Cingarja, Cingarja. Cingarja? Jam filtruar si Cingarja. Që ke infiltruar, mo? E, ja, me filtr. Po më falë, qa do aty, mo, ne? Si, qar do aty? Ha, qa po bënë? Ha? Po pëse më falë, të shësa ko që të del atje, ti je, mo? Pa unë, dhe, unë, kush është, ti je? Po ju, mo, jo, ti. Tryte, përëndia, te. Po tjerë aty ke arrit të infiltruash, mo? Se, qar të duke mundë? Po se mos ta merë vesh njeri, mo, ne? Kush do ta marr vesh atë hej perën? Mone ç'a po bani mone? Ja keni vënë syrin ndonjërit, po merrin qafë ndonjë. E sa kemi kapur? Ha. Kemi kapur atë tëndin. Këtë timin. E. Këtë timin. Atë shokun tënd që më brite me makina të shtrenjta. E atë kemi zënë. Atë me Ferrari mo? E. Po ruti se po të vim rrotull edhe ty. Mua? E. Po për mua arë shqit barë dhe që që se dali barë Arë shqit barë, për qa pini edhe gjo se vini? E, barë do pim edhe parimet nuk i shkelëm, gjove? Jo, e, një gjo se barë unë spërdore ba Spërdore? Nuk kam, jo I dim të tëra në hys me drisht, i dim Ha? I dim të tëra në hys me drisht Po në dim, po nuk përdori për shqit barë Po të kuqe përdore? Ast kuqe, ast bardh, nuk përtoj nga të gjano. A je budalaje, që do pini të kuqe? Gjak, gjak të kuj do pim. A jo të pini gjak? E, edhe më rivur të aty mose. E, dhe gjo? Të bëjmë atë që ta pretë mëndja, more veshë. Po e di, mo e di, po e atë. Po si arrinja të, po, me që do bani? A ja kini vënë syrin, a do kapni në një politikana, në një... Da i paritikan do në të ndoj, hynin të zbërthërin, të kapni, të jasë gështërin... Tryte e i përëndia, ri hys me drishti, thash edhe njëherë, ri shiko punën tënde, shtë duhet me politikanë. Këtë kapim, kapim Lepurin, Luanin, Gjarprin, këtë kapim. O, Çeço, Çeço, më fali një sekundë, se nuk kam qunë kopë zoologjik, Lepurin, Luanin, Gjarprin, Bretkocen, Krokodilin, Elefantin, qa janë ta? Së kam qunë të... Ta janë kolegë dhe mi janë, qar janë, thotë. Më falë një sekundë, si këtë tuj, se nuk e kuptoj. E janë të tërë me pseudonime, me gjëra. A pse, do më thonë pushtet kemi ata që kanë pas pseudonime në atë kobore? U të këtë mordja, po që ti do të marrë pushtetin. Tri, po rria dhe zhiri. Po pse më së të marrim ne pushtetin, po të kena ata që e kanë pas? Pushti, që s'ke marrë një pseudonim të rjetën tënde. I kërë mbushu. O që qo, mirë, dhe gjo, aty ku je e mirë, nga duhesh. Ta është ti besoj se po paguesh, po mërë edhe rogë shtetit. E, marim dhe i rogë të këtu ke marim. Që që nga unë s'do kërkosh një besoj se... Ty do ta bëjmë një përjashtim, do mjabësh vetë ma të pak në luftës, ku pëtëna bëja. Oke, dakor, bi për pakën e luftës, t'jap vetë pakën e luftës si t'as jelësh informacionet, se fundit... Ej, spion, lek po bënë në borë, shqiptar t'i edin si e kanë bërë. Po ty në informacion të vogët do t'japim të tëra, se. Pse? Po se i kemi për vetë. Po e një media, mo t'i kemi ne ekskluzivitet. Po që ekskluzivitet, zjeza, pyesim ne për media. Nuk pyes një, po lërë. Që plutim, më thuj di qka se janë kriju këto partit e reja. Hë. Nga i marin, nga i kanë burimet financiare, që ta di more, a kuptar. Po ri, o që të duhet ty a derzi. Shiko, shiko partin tënde. Cilën? Shiko partin të ndë. Po, s'kam parti më vlafare. Po, televizorin që a ke. Ha? Shiko televizorin të ndë aty, s'ke punë me partit. Të mos merë, pëse ka rezik të merë me ta. Po, ka rezik, thotë. Po, ri, hismet, ri. Që që kujtes? Ha? Ruhu? Jo, ruhu ti. Se mos të... Ha? Ruhu ti. Mirë që nuk përdoj shiko njërë poshtë avullinës, shiko. Mirë që së nërhu shefi, se kush e di po dekonspirohesh, a kupton? Ri, atë. Se mos demaskohesh. Dëgjo, se me zi jam demaskuar kështu, hëtë keqe. Ua, maj lindë! Urdo! Ku jemo?
Janë krye detyrën sa bërë raportimi. Iqë më cingari nga goja se të kryo se po përë televizor. E hoqa, e hoqa. E hoqa. Qeqo. Hysmet. O Qeqo. Kujdes, se mos demaskohesh. Shiko, po shtë tavolinën se t'kam lënë një porosi. Ma t'i lënë porosi nga ty. Okej, okej. Bëfsh haj, ik t'ashti. Ik se do lidhemi javën tjetër. Javën tjetër du informacione. O, ma lindë! Erda, erda! Dëmër Covidi! U se nga trova rrugën.